Përshëndetje të nderuar miq, ja ku takuam sërish në emisionin Auditor Arsimi. Ne e themi emision pas emisioni, por në fakt është dhe shkruar që historia e një kombi është historia e personaliteteve të tij, të atij të cilët ata e krijuan. Historia e letërsisë është histori personalitetesh, historia e arsimit është historia e personaliteteve të cilët kontribuan gjatë për konsolidimin e tij. Jo pa qëllime nisa kështu këtë emision, sepse sot në fokus do kemi një nga personalitetet të mëdha të kulturës, të letërsisë, të studimit, por edhe të arsimit mbar shqiptar. Unë do ta marr jo vetëm për model, profesorin që do ta kem pas pak të ftuar në studio dhe që është mik i emisionit Auditor Arsimi, por edhe për të krijuar këtë lloj modeli në emisionin ton për ta përcjell edhe për strukturat të cilat merren me riformatimin të arsimit, qoftë atij universitar, por edhe të atij parauniversitar. Më ka tërhequr vëmendje reagimi i një prej profesorëve dhe studiusëve të njohur me origjinë indiane, i cili në momentin e parë kur vajti në Britani të Madhe, në Londër, për të studiuar në një nga universitetet më të mira aty, përpara se të regjistrohej dhe të bënte pagesën, i kërkoi kancelarit të universitetit që ti mundësonte atij që të merrte pjesë në disa orë leksionit të profesorëve, duhet të njihte së pari, tha, kam nevojë të njoh jo vetëm lëndën që ata do t'japin, mënyrën se si e kanë konceptuar, por mbi të gjitha karakterin e profesorit, sepse po nuk i njoha këto dy element, tha, për mua është e pamundur që unë të zgjedh të vi në këtë universitet ku kam dëgjuar që është një nga universitetet më të mira, jo vetëm në Europë dhe në botë. Kjo gjë e la pa fjalë kancelarin, se tha, nuk na e ka kërkuar askush deri tani këtë gjë. E pra tha, për mua shumë e rëndësishme mënyra se si mua më duhet të studioj dhe të vi në fakultet. Dy element të rëndësishëm, konceptimi i lëndës dhe personaliteti i profesorit. Dhe kur hyri në lëndën e historisë, vuri re që profesori po tregonte të gjithë historitë se si kishte kaluar njerëzimi nëpërmjet luftrash, dhe ai në një moment u ndal dhe i tha, profesor, tha, ju lutem, ne nuk kemi nevojë të dëgjojmë, tha, thjesht, tha, se në çfarë momentesh ka kaluar njerëzimi, në ato momente të cilët ne na japin për të kuptuar që ne kemi qenë sklever. Ne kemi nevojë të formohemi me historinë e personaliteteve. Historia se si u krijuan kombet është histori politike. Historia që na edukon është historia e personaliteteve. Pikërisht për historinë e personaliteteve, se si duhet ata të nderohen, se si duhet dhënë kjo gjë, ne do të sjellim këtë model sot në Auditor Arsimi, duke patur mik të ftuar, profesor doktor Isak Shemën, një nga studiusit më të mirë të letërsisë në mbar shqiptari, sikurse njihet një ndër dekanët e mosimdhënies së letërsisë në arsimin e lartë mbar shqiptar, një studiues i shquar me kontribute të shumta dhe të mëdha në frontin e njohjes shkencore të letërsisë shqipe. Profesori Isak Shemën e kam këtu dhe ftoj në studio për të folur për punën dhe kontributin e tij në një moment shumë të veçantë. Përshëndetje profesor, shumë faleminderit. Shumë faleminderit që pranuat ftesën. Profesori ka shumë ngjarje për të rrëfyer, por mbi të gjitha 55 vite më parë ka ardhur për herë të parë në Shqipëri. Ka festuar 85 vjetorin organizuar nga Qendra për Studime dhe Publikime të Arbëreshve në Akademinë e Shkencave, nga të parët që ka nisur të japi emisione për personalitetet në radion e Prishtinës, por edhe në televizionin e Prishtinës, por mbi të gjitha kontributet në arsimin mbar shqiptar. Unë ju propozoj të ndiqni kronikën parashtruese dhe më pas me profesor Isak Shemën, që na vjen gjithmonë me libra të rinj në studio. Kronika parashtruese dhe më pas në bisedë me profesorin. Shumë shkencëtar të njohur, e mbi gjitha edhe Albert Einsteini, ka theksuar se historia e botës është historia e personaliteteve dhe se edukimi më i mirë i brezit të ri mund të bëhet duke u mësuar atyre rrugtimin e krijimit të vlerave. Sot studiues të filozofisë theksojnë se nuk mund të mohohet se studimi për personalitetet e njohura është vërtet një përvojë e pasur.
Le ta shohim rolin e tyre në aspektin kulturor. Është kultura ajo që i referohet vlerave të përbashkëta, besimeve dhe normave të një grupi të caktuar njerëzish. Ajo ndikon në mënyrën e të mësuarit se si të jetojmë dhe se si të sillemi. Për këtë shkak, shumë teoricianë besojnë se kultura është një faktues i rëndësishëm i personalitetit tonë. Ndaj ne, në Auditor Arsimi, e theksojmë shpesh vlerën e njohjes së rrugtimit të një personaliteti, si dhe ngritjen e institucionit të vlerësimit. Nderimi i vlerave, nënvizonte Platoni, ul ndjeshëm kriminaliteti në shoqëri dhe në veçanti krijon vlera tek brezi i ri. Ndaj ne sot do t'i kushtojmë një vëmendje të posaçme një nga personaliteteve të kulturës, letërsisë dhe arsimit në Kosovë, dhe jo vetëm, profesor Isak Shemës me rastin e 85 vjetorit të lindjes. Profesor Isak Shema është një ndër dekanët e mësimdhënies së letërsisë në arsimin e lartë mbar shqiptar, si dhe një studiues i shquar me kontribute të shumta e të mëdha në frontin e njohjes shkencore të letërsisë shqipe, por dhe të historisë së arsimit shqiptar. Në 65 vite punë, ai ka bërë shumë. Në kohën kur identiteti i mësimdhënësve, i ligjëruesve, i pedagogëve në shkolla dhe në universitete pak a shumë është i varfër apo ka ndryshuar disi, profesor Isak Shema ka ruajtur identitetin e ligjëruesit dhe pedagogut klasik. Ai nuk është vetëm mësimdhënës, ai është edukator, shprehet akademik Recep Qosja duke vijuar se unë kam punuar në të njëjtën kohë në katedër bashkë me profesor Isak Shemën. Ai është protagonisti i arsimit të cilin nuk e presin studentët, por ai shkon në kohë, shkon përpara kohe dhe i pret ai studentët. Ai është një pedagog dhe edukator elitar në arsimin e Kosovës, por gjithashtu është dhe një studiues i letërsisë shqipe të cilin e karakterizon një veçanti pothuajse që nuk e gjejmë te studiues të tjerë. Profesor Isak Shema ka cilësi të hetoj vlerat e mira dhe të bukura. Ai është një studiues i letërsisë që ka përhapur shumë gëzim, disponim, të mira, vlera të bukura në kulturën tonë dhe kjo ka një rëndësi të veçantë. Kjo e bën veprën e tij shumë të vyer dhe edukuese për brezin e ri që punon me tekstet e tij në shkolla, nënvizon akademik Recep Qosja. E këtë vlerë nuk e bën vetëm letërsia libri, por mbi të gjitha dashuria, e cila ndihmon në rritjen e tjetrit, por dhe në fitoren e vetvetes. Ky është thelbi i arsimit që na vjen përmes personalitetit të profesor doktor Isak Shemës. E pra të dashur miq, ashtu sikur se ju propozuam që në hyrje të emisionit, unë vërtet sot jam shumë emocionuar se një nga personalitetet e kulturës mbar kombëtare, jo thjesht shqiptare, po mbar kombëtare, unë kam kënaqësi dhe kam në studion e Auditor Arsimit. Sikur se nisëm këtë emision, një nga dekanët e mësimdhënies së letërsisë, të gjuhës, por edhe të arsimit shqiptar, profesor Isak Shema, sikur se o propozova, e kam të ftuar në Auditor Arsimi. Profesor, më keni nderuar që keni ardhur në Auditor Arsimi, përpara jush ndihem me turp sepse një personalitet si ju, me kontribute, jo vetëm thjesht në fushë të letërsisë, të gjuhësisë, të kulturës shqiptare, por mbi gjitha të arsimit shqip, duhet ishit shumë herët në këtë studio, por ne kemi një shprehje si thonë, më mirë vonë se sa kur, që kështu faleminderit, profesor, që jeni. Më falenderoj edhe juve. Profesor, një nga arsye që ju jeni në Tiranë ishte se me rastin e 85 vjetorit të lindjes tuaj, apo jo, Akademia e Shkencave të Kosovës, por mbi të gjitha qendra për studime dhe publikime arbëreshe në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, me kontribute të studiuesve nga gjithë hapësira mbar shqiptare, por edhe me shqiptarë që punojnë në katedra të rëndësishme europiane të letërsisë, morën pjesë me kumtesa për veprimtarin tuaj. Dhe prap, kur pash gjitha të program, gjitha të emra që po flistin për ju, profesor, mendova që a arritën do të gjithë të arrokin të gjithë veprën tuaj, kaq e madhe është vepra juaj. Profesor, 85 vite jetë, një kontribut shumë të madh që ju keni dhënë në arsim në Kosovë dhe për Shqipërinë. Nisim pak, profesor, ne gjatë emisionit do të shikojmë një foto ku ju jeni dhe keni hedhur atë gurin e parë të ngritjes së fakultetit filozofik në Prishtinë.
a ka qenë e lehtë, sepse rrugtimi juaj studimor nuk ka kaluar në një rrugë të lehtë, ka kaluar në një rrugë të vështirë. Keni punuar dhe keni shkruar, jeni marrë me studime dhe në kohën e regjimit të egër serb. Si a keni dalë, profesor? Është një kohë e gjatë, shumë e vështirë, por të them që për arsimin shqiptar është shumë e suksesshme. Pas përfundimit të shkollës normale të Prishtinës në vitin 1959, unë në vitin 60 jam regjistruar në Fakultetin Filozofik të Prishtinës, fakulteti i parë. Atëherë ishte në kuadër të Universitetit Beogradit. Dhe në degën e gjuhës dhe të tërësisë shqipe kemi filluar studimet në vitin 1964. Jam diplomuar, tani në vitin 1968, pas përfundimit të studimeve pas universitare, kam filluar punën në Fakultetin Filozofik, po ashtu të Prishtinës, në degën e gjuhës dhe të letërsisë shqipe. Është një veprimtari shumë e gjerë, e pastaj në përpjekjet për themelimin e Universitetit të Prishtinës, unë kam qenë në mbledhjen e themelimit. Më falë, dëshiroj regjisë të ndalin pak në një moment. Ky është momenti apo jo, profesor? Ajo ishte fotoja ku ju keni hedhur gurin, apo jo? Për ngritjen keni qenë këtu jeni me mbesën. Ai është momenti që për ndërtimin e Fakultetit Filozofik në ne ishim në Prishtinë. Ndërtesën e Fakultetit Filozofik, si kemi thonë, po atëherë kanë qenë edhe degët e shkencave të natyrës dhe të gjitha fakultetet tjera që janë hapur në fillim, dhe unë si udhëheqës i Fakultetit Filozofik, erdhi puna që të bëhet një godinë e re, një ndërtesë e re e Fakultetit Filozofik, i cili u nda në fillim, ishte i fillimit nga të gjitha fakultetet, po tash erdhi dita të fillojmë ndërtimin e fakultetit e ndërtesës dhe aty, si që dini, janë personalitete shumë të shquara, akademik Pajezit Nushi, edhe akademik Gazmen Zajmi dhe profesor Gjeladin Topgjiu, i cili ka udhëhequr atë sektorin e arsimit në Kosovë. Kështu që si vjetë Fakulteti Filozofik ka festuar 65 vjetorin dhe unë ndihem krenar që kemi arritur të gjithë bashk, profesorët, studentët, të gjithë njerëzit që e kanë admiruar këtë zhvillim edhe veçërisht të Universitetin e Prishtinës, dhe kjo ka qenë është edhe një festë e madhe. Unë kam dhënë kontributin e duhur të them për zhvillimin e studimeve universitare. Po, profesor, a ka qenë e lehtë për shembull në atë regjim represiv të krijonit themele të forta të arsimit në Kosovë dhe sidomos të arsimit të lartë? Mos harojmë që Universiteti i Prishtinës, pikërisht Fakulteti Filozofik që ju përmendi, në vitin 81 kur shpërthyen demonstratat e shqiptarëve ndaj regjimit serb, ka qenë në ballë të përpjekjeve dhe ka nxjerr personalitete të mëdha. Ashtu është. Në Fakultetin Filozofik kanë punuar, janë angazhuar figurat të ndritura të arsimit dhe shkencës shqiptare, dhe jo vetëm të Kosovës, po të mbarë viseve shqiptare. Kështu që ajo kohë ka qenë vështirë, sepse deri në vitin të themi 1964, gjuha shqipe nuk ka qenë si gjuhë zyrtare, por vetëm në vitin 1974. Dhe edhe diploma ime e Fakultetit Filozofik e vitit 1964 është në Qiliricë. është me atë
Do të thonë edhe indeksi, notat, edhe në gjuhën shqipe, profesor Idris Zaheti e jepte notën në gjuhën serbo-kroate. Kështu që ne është dashur të zhvillojmë gjuhën, letërsinë shqipe, kulturën shqiptare, shkencat filozofike, humanitare, juridike, të gjitha ato me ekip shumë të madh të studiuesve, të profesorëve, edhe tani të arrijmë ta themelojmë kështu mësimin në gjuhën shqipe si gjuhë kryesore. Kështu që ai mision vazhdon. Ajo ka qenë shumë e vështirë, vetëm edhe një moment në vitin 1968, kur kam ardhur unë të filloj punën në Fakultetin Filozofik, në lokalet ku ka qenë almanologjia, nuk ka ekzistuar asnjë fotografi e shkrimtarëve shqiptarë. Dhe ajo ka qenë shumë vështirë, sepse ato fotografi është dashur t'i bësh në një studio në Beograd, për shembull. Në Prishtinë nuk ka mund t'i bëj ato formate. Dhe ato fotografi ne i kemi vendosur 17 fotografi me dorën time, por janë mbajtur deri në fund të luftës në 2020, kur kemi filluar nga punën dhe nuk i kemi gjetë aty. Sepse në ndërtesën e fakultetit filologjik ma vonë, aty ka hyrë rektorati i Universitetit Serb, fakultetet serbe, dhe është menduar që ato do t'jenë shumë gjatë, mirë po ne dijmë se në fund të luftës, në vitin 1999, kemi nxjerrë çdo gjë që ka qenë anti-shqiptare, kundër kulturës shqiptare, kundër zhvillimit të arsimit, veçanërisht kundër gjuhës shqipe. Profesor, ju keni nisur herët të merreni me studime në fushë të letërsisë, se po ndalemi. A ka qenë e lehtë dhe si është dashur të punoni për të hulumtuar tek autor të njohur shqiptar në kushte të represionit? Ajo ka qenë shumë e vështirë, sepse çdo gjë që ka filluar në fushën e arsimit dhe të veprimtarisë shkencore ka qenë e ndaluar në një aspekt në atë nivelin si duhet të zhvillohen këto veprimtari. Në vitin 1954 është botuar një libër me titull Antologji e letërsisë shqipe dhe pa vit është 4.000 kopje janë shkatëruar, janë hequr nga përdorimi dhe unë kam ruajtur një kopje të cilin e kam prezentuar. Atëre, jo më kot, profesor, unë më duket është në dorën tuaj, është pikërisht ai libri vjetër aty antologjia, apo jo, që është në dorën tuaj, ku unë kam vendosur edhe tekstin vlerësues për ju, apo jo, besoj për këtë libër. Ajo është libër, po është antologjia e letërsisë së traditës, prej dokumenteve të para, edhe ekipi që e ka mbashtruar, e ka përgatitur atë, ka menduar që këtu do të kemi një bazë të studimeve, të informimit shkencor për kulturën, për letërsinë, po me qenë se u ndaluan këto veprimtari, atëherë botimet e letërsisë shqipe ne i bënim në shaptilograf. Edhe i përdonim botimet Shqipërisë, botimet të tjera, por ka qenë shumë e vështirë sepse marrëdhëniet me Shqipërinë kanë qenë shumë të vështira, kanë qenë të ndërprera plotësisht, edhe por në ato kushte ne kemi përhapur jo vetëm arsimin shqip, por edhe kulturën shqiptare, letërsinë, me revista, me këtu janë figurat të ndritura të arsimit edhe të kulturës shqiptare, për cilët unë kam shkruar, thuja për të gjithë duke filluar edhe për takimet me këta njerëz të shquar, si Esad Mikuli, për shembull, si Josip Relja, si Idris Zaheti, ose ju jeni takuar edhe me Lazgush Poradecin. E tash unë në vitin 70 jam takuar me profesor
Qabej, me Lazgush Paradecin, edhe aty kam votuar punimin, takimet e mia me takimet dhe bisedat mbreslënse me Lazgush Paradecin, me profesor Qabej, dhe kjo është një seri e punimeve me figurat të ndritura, dhe tani në këtë emision unë i kujtoj të gjithë ata shkrimtar, studius, albanolog, me cilit unë kam pasur takime, por edhe që kam shfrytzuar literaturën e tyre, unë t'i shpreh një falenderim dhe e kam një fjalë nderim dhe përkujtimi përjetshëm për këta. Profesor, ju flisni dhe nuk e mendoni se sa e vogël ndjehem unë sot përpara jush. Ju keni nisur të merreni me studime, po studime që janë gur themeli në historinë e letërsisë shqipe, mbar kombëtare, pa lindur unë ende akoma. Do me thënë, çdo vit i jetës time, për ju është çdo vit një vepër studimore në fushë të letërsisë dhe në fushë të gjuhësisë dhe të arsimit. Mendoni se sa e lartë është biblioteka, po them me emrin Isak Shema përballë meje? Në veprimtarinë shkencore, modestia nuk është modestia e tepruar, nuk është e lejushme. Por edhe në arsim, sepse aty ose do t'jetë niveli i merituar, ose nuk ka tjetër. Prandaj unë po jo flas me një ndjenjë të admirimit, edhe të asaj shprese se flas mirë, duke vlerësuar veprimtarinë e brezave para meje. Sepse unë kam punuar shumë, mirë po të tjerët kanë punuar edhe më shumë. E tash, në vitin 1959, unë në Radio Prishtinë jepja një emision figurat të ndritura, duke filluar me Deradën, me Naimin, po ato edhe sot i ruaj ato koncepte. Pastaj, në vitin 1960, kam punimet për Migjenin, për Lek Matranën, për Deradën, për Sad Mekullin, dhe tani në vazhdimsi i kam kushtuar shumë rëndësi kësaj, dhe edhe një detaj vetëm. Një moment, profesor Shaban Demiren e njoha me njerë, profesor Ali Gjikun, këtu është takimi juaj, një grup profesorësh nga Universiteti i Prishtinës me profesor të Universitetit Tiranës, Fakultetit Histori Filologji, apo jo? Nuk ju dalloj këtu, profesor? Ashtu është. Këtu dalloj profesor Ali Gjikun, profesor Shaban Demiraj, ka shumë profesor të rinj që... Ne kemi organizuar në vitin 1969 ekskursionin e studentëve të gjuhës dhe të letërsisë shqipe, ekskursioni i parë si ekskursioni universitar. Dhe unë kam qenë organizuesi i këtij edhe përgjegjës. Dhe tani, ajo që kemi realizuar ne, faktikisht është një pjesë e asaj historie. Po, nuk desha të haroj profesor Muzafir Xhaxhiun, e dallova profesorin tim dhe babajin e kolegut ton të mirënjohur Rezar Xhaxhiu që e kemi në radio, pra janë një pjesë, profesorët e mi nuk do të ma falin që kur kanë qenë të rinj, nuk po i njoh mirë, njoha vetëm disa prej tyre që kështu këtu duhet jeni edhe ju, kanë qenë dhe student, profesor, apo vetëm... Vetëm student, edhe takime tani me shkrimtar, në universitet, në akademi, mendoj në institucione, në viset të tjera, në Kruj, në Vlorë, më thonë një emision që është e rëndësishme shumë, dhe kjo fotografi nuk është ruajtur nga materialet. Një student, ai treti me radhë që po e shihni Sinani Thirrët, ai nga Suedia e ka dërguar, edhe tash kjo është një pano, të themi, e përjetshme. E përjetshme, e vërtet, është një moment vërtet. Tash të them se këto kujtime janë shumë të mira, po lidhen edhe me veprimtarinë personale. Unë në vitin 1968
kam filluar të hartoj programin e gjuhës dhe të letërsisë së sot me Shqipe, për herë të parë në fakultetin filozofik. Dhe në vitin 1970 atë kam realizuar si program integral të përgjithshëm të letërsisë, të letërsisë Shqipe, asnjë shenjë tjetër. Edhe atë kam prezentuar në vizitën e parë në Institutin e Gjuhës dhe të Letërsisë Shqipe para auditorit, drejtorisë institutit. Te institutit në Tiranë, profesor? Në Tiranë, i ftuar nga Instituti i Gjuhësisë dhe Letërsisë pranë Akademisë së Shkencave. Po, edhe e kam dorëzuar programin plus kërkesën që në Shqipëri të jetë programi i përbashkët. Nuk është të thonë të jetë i njëjtë, por unë një fjali të them, kam punuar shumë në harmonizimin e këtyre veprimtarive arsimore, kulturore, shkencore me Shqipërinë, me viset e tjera, dhe këtu sigurisht atëherë nuk ka qenë gjendja që të veprohet ashtu, por ma vonë, je fjala ka ardhur një ditë tjetër edhe më e bukur e bashkëpunimit të dy universiteteve, ati të Tiranës edhe të Prishtinës. Dhe ajo ka qenë kulmi tani i mbarvajtjes veprimtarisë shkencore, kulturore e tjera. Dhe tani unë jam marrë shumë me planet dhe programet e arsimit në Kosovë, për arsimin parauniversitar, për arsimin universitar dhe... Krahas hartimit të kurikulave dhe programe, profesor, unë di që ju jeni dhe hartues tekstesh, apo jo? Qoftë në arsimin parauniversitar, qoftë edhe në arsimin e lartë. Ashtu është. Me një koleg tjetër, profesor Latif Berishën, të cilin e kujtoj edhe në këtë emision, ai ka qenë profesor i romantizmit, i lëndës romantizmi shqiptar, dhe që nga fillimet e punës sonë kemi qenë bashkë. Ai ka pasur atë rrethonën tragjike se në vitin 1999 e kanë vrarë gjelatët sërbë në Mitrovic me 24 mars të vitit 1999. Dhe tani e kujtoj si kolegë, si njeri shumë të dashur me cilën kemi bërë tekste shkollore, kemi punuar bashkë tekste universitare, edhe çka është më e rëndësishmja, ne dy kemi qenë për herë të parë në Frashër me kërkesën tonë këmbgulse, ose të shkojmë në Frashër kur vinim në procesin e bashkëpunimit. Dhe tani unë gjatë këtij viti e botoj monografinë kushtuar profesor Latif Berishës. Gjë shumë e bukur. Kemi rastin e vlerësimit dhe një figure e cila përfaqëson disa dimensione, përmban disa dimensione, ndër cilat kontributi i tij si studius i letërsisë është nga më të vyerit. Periudha e gjatë me cilën ai është marrë me letërsinë dhe interesat e gjëra me të cilat ai e ka mbuluar këtë sferë, i kanë dhënë mundësi atij vet, po edhe ne të tjerëve që i kemi ndjekur studimet e tij doradorës, që të plotësoj një kuadër gjithmonë e më të plotë, por mbi të gjitha gjithmonë e më cilësisht të realizuar të studimeve letrare. Interesat e profesorit në fushë të studimeve letrare janë realisht shumë të gjëra. Fillojnë prej studimeve bibliografike dhe vepra e tij në bashkëpunim me të madhin Ibrahim Rugova në këtë fushë është nga veprat themelore të bibliografisë për letërsinë. E për të vijuar pastaj me interesat e studimet të tjera të cilat ai i ka shtresëzuar, të themi, vit pas viti, kohë pas kohë, epokë pas epoke, dhe duke zgjeruar interesin e studimet veta nga
letërsia shqipe, le të themi, e fillimeve, për të vijuar me letërsinë e romantizmit shqiptar, me letërsinë e gjysmës parë të shekullit 20 dhe deri tek zhvillimet bashkëkohore të letërsisë, të cilat i ka parë gjithashtu nga shumë profile të ndryshme. E kjo është një veçanti e studimeve të profesorit që nuk ka mbajtur, po themi, pozicione të ngurta dhe qëndrime, le të themi, sektoriale, por është shtrirë në gjithë gamën e letërsisë dhe ka dhënë kontribute për shumë vepra dhe për shumë autorë në vlerësimin e tyre. Kam pasur fatin të njem me profesori Isak Shemën që në tetorin e 2019 në konferencën organizuar nga Universiteti Fanoli i Korçës mbi 120 vjetorin e lindjes Lazgush Poradecit. Më pas vijuam bashkëpunimin i cili konkretizohet me pjesëmarrjen në kuvendin e parë të studimeve për Arbreshët që organizoi Qendra e Studimeve dhe Publikimeve për Arbreshët në shtator të vitit 2021, ku profesori Saku u paraqit me një temë mbi studimet e deradës, që këtu pra del qartë studimet e profesori Sakut për letërsinë arbëreshe dhe konkretisht për deradën. Na lindi bashkë me drejtoreshën e qendrës, profesore Zhdjana Kastrati, ideja për të organizuar një konferencë me rastin e jubileut të këtij përvjetorit të lindjes. Ky bashkëpunim u konkretizua me konferencën që organizuam në 10 nëntor të këtij viti, profesori Isak Shema, kontribues i studimeve albanologjike, arbëreshe dhe arbëneshe. Vijojmë bashkëpunimin me profesori Sakun dhe shpresojmë që vitin e ardhshëm të konkretizojmë dhe botimin e akteve të kësaj konference. Kontributet kryesore të profesor Shemës janë internacionalizimi dhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Ai ka sjellë studiues të jashtëm për të bashkëpunuar me institutin, kemi nënshkruar në emër të institutit edhe disa marrëveshje me disa institute, po ashtu e ka themeluar edhe revistën shkencore dhe nga janari po ashtu edhe Këshillin Shkencor dhe nga janari do të publikohen artikuj të rëndësishëm në fushën e albanologjisë. Pse është themeluar edhe Këshilli Shkencor? Sepse Këshilli Shkencor të revistës, i cili ai do të garantoj standarde të larta akademike dhe një rigorizitet shkencor. Kjo iniciativë do të arrijë atë cilësinë dhe besueshmërinë e publikimeve të institutit. Babi ka kontribuar jashtëzakonisht shumë në arsimin shqiptar, sepse ka qenë një ndër gjeneratat e para të mësuesve, të cilët patën fatin që mendimin e mësuesve nga Shqipëria të përhapin arsimin shqip në Kosovë përmes shkollës normale, duke mësuar gjenerata të shumta, pastaj edhe duke qenë bashkëpjesëmarrës i hapjes së Universitetit të Prishtinës dhe studimeve në gjuhën shqipe në Kosovë dhe kështu duke prodhuar gjenerata të shumta të pedagogëve, të studiuesve të letërsisë dhe njëkohësisht edhe ai duke kontribuar në kritikën letrare, duke hedhur dritë mbi botimet e ndryshme të letërsisë shqipe, si asaj të traditës, të arbreshve, po ashtu edhe asaj bashkëkohores. Për pos kontributit të tij drejt për drejt në mësimdhënie, duke
ndihmuar studentët pra në këtë fushë. Ai ka qenë edhe udhëheqës i institucionit, për shembull dekan i fakultetit, në kohë shumë të vështira, kur në Kosovë tentohej që të ndalohej arsimimi në gjuhën shqipe, kështu që edhe në atë aspekt ka kontribuar duke i dhënë forcën e duhur, si themi, institucionit për të përballur me trysnitë që bënte regjimi serb në atë kohë. Profesor, çfarë mendoni ju se ka ndryshuar në sistemin arsimor, qoftë në Kosovë edhe në Shqipëri, por që në të vërtet mund ta ketë dëmtuar strukturën tonë arsimore? Ka diçka që në filozofinë tuaj do të mund të bëjë më mirë sot për sa i takon qoftë kurikulave shkollore, qoftë në arsimin parauniversitar, qoftë dhe në arsimin e lartë? Sepse ju nuk është se keni vetëm përvojë për Kosovën, ju për të ndërtuar atë në Kosovë keni marrë dhe përvojat më të mira europiane mbi cilat keni ndërtuar kurikulët. Duke pasur parasysh mendimin se çdo breze ka kohën e vetë. Dhe brezi më pashëm ka arritur ato rezultatet të cilat kanë qenë të mundshme. Brezi im po ashtu e ka zhvilluar më tutje procesin. Tani këta kolegë që punojnë në universitet, në degën e gjuhës dhe tërësisë shqipe, sot në institutën, ata janë një brez që e kanë një vizion po ashtu të ndryshëm pak, por që nuk mund të jetë ndryshe pos i avansuar. Vetëm ta mendoj njeri se ai hapi tjetër i zhvillimit nuk mund të shkoj i suksesshëm, mendoj është një kufizim. Mirë po, duhet pasur parasysh kohër se Kosova, Shqipëria kanë kaluar shumë rrethanat të vështira. Me thonë dekada shumë të vështira, shekuj shumë të vështirë dhe kjo nuk mund të imagjinohet që këto pastaj mund të kenë kufizime. Unë jam gjithnjë në bisedan me profesorët e sotëm që janë në këto... Ata sigurisht janë në këto situata konkrete me disa shqetësime, me disa pamundësi të themi, mirë po ata do të qajnë rrugën sepse ata janë të përgatitur, se ato institucione që kanë qenë më përpara kanë qenë në nivel shumë të mirë. E ato kanë përgatitur kuadrin mësimor shkencor i cili është jo vetëm perspektiv, po është edhe ajo ai kuadri që realizon edhe një mision, edhe një vizion të sotëm, veçanërisht në këto shkëmbime të niveleve botërore, ku studentët shkojnë në universitetet tjera, vinë, botojnë punime dhe jo vetëm kaq, por në botime, në prezentime, në vizionin e tyre, unë shoh atë mundësi që edhe këto vështërsi të sot me kalohen, sepse është një bindje kështu, ekziston një domosdoshmëri historike. Ajo domosdoshmëria historike ka të bëjë me të gjithë njerëzit, me të gjitha profesionet, me teknologjinë. Teknologjia ka ecur, ka shkuar për para dhe kjo bartë me vete një vrull të ri, një mendim të ri, një qasje që neve në duket nga njëherë ndryshe edhe me të drejtë njerëzit kanë shqetësime edhe thonë nga njëherë se nuk e kemi këtë sukses, nuk e kemi, po kjo vetëm është kështu si në ato zigzagët e zhvillimit, sepse edhe zhvillimi nuk është drejt vizor.
Do më thonë, edhe të një brez nuk është vetëm një zhvillim i drejt, por ka nivelizime të ndryshme. Uli ngritjet e veta, deviacionet që i kërkon koha. Shumë e drejt, profesor, më pëlqen kjo qasja juaj. Por krahas kësaj qasje, kaq pozitive që ju keni, sepse krahas shumë cilësit të thella të një studiusi mirë filli si ai që thosh profesor Çabej, që një studiues i mirë në shkencë është ai që hecën me këpucë çeliku, e ju jeni i tillë, krahas shumë kontributeve tuaj, ju cilësinë e mendjes së hapur dhe të pozitivitetit e keni si rradhkush. Por profesor, më bën përshtypje, në filozofin tuaj, qysh herët kur keni nisur të jepni ato emisione në Radio Kosova, ju keni nisur me vlerësimin e personaliteteve shqiptare. Ndërkohë, sikur se pam edhe në foto, ju jeni nga gur themelësit e fakultetit të filozofisë, ja ku jemi këtu. Unë nuk shoh për shembull që kur kam ardhur, të paktën mbase kam gabim, në këtë fakultet, në Universitetin e Prishtinës, tjetë fotoja juaj apo foto e personalitetet të tjerë të cilët e krijuan atë universitet. Vi nga Gjermania dhe pash që në disa prej universiteteve dhe fakulteteve të ndryshme i kanë të gdhëndur emrat e krijuesve të fakulteteve, i kanë të gdhëndur emrat e tyre me gërma të arta në muret e jashtme të universitetit dhe të fakultetit. A e kemi ne këtë traditën e vlerësimit të personaliteteve që kanë vënë themelin? Ja fotoja e ati momenti të parë të vendosjes së gurit. Kjo është e vërtet, po monumentet janë veprat. Njeriu mund të bëj, nuk e di çfarë tjetër, po veprat janë dhe ato vlerësohen sipas metodologjisë shkencore, edhe kritika shkencore është e gjithanshme, sakt, dhe tani krijohet një farë renditje, një bashkërenditje e gjithë asaj që ka vlerë në këtë jetë, por në artë, në shkencë, në albanologji, të gjitha. Edhe këto filtrohen jo me elementet të jashtme që në një farë mënyrë kërkojnë një stabilitet jashtëzakonisht të madh. Unë kam një përvojë shumë të pasur, kam qenë në universitetet perëndimore në Francë, në Gjermani, në Itali, ku janë universitetet më të njohura, dhe kam parë që atje i kushtojnë rëndësi, domethënë asaj që është fundamentale, shkencës, punimit seminarit, për shembull, një punim seminarit do ta punosh për 3 muaj me radhë, me studentët, me të gjithë, edhe ose për shembull përfaqësimin e fakultetit do ta kesh kështu. Mirë, po mentaliteti i njerëzve është kalimtar. Edhe ajo kalohet. Një ditë, për shembull, ato ka përcehen, kjo situata te ne si ka qenë një shkatërim i jashtëzakonshëm, kjo është diçka tjetër, po ajo që është zhvillim dhe që të jetë zhvillim është i pandalshëm, pavarësisht nga këto faktorë të tjerë, sepse është diçka e brendshme, diçka shekullore, do të thonë edhe jo shekullore, po e mileniumit, e mijëvjeçare. Unë kam dhënë qytetrimi shqiptar 35 vjet në Universitetin e Prishtinës, por edhe 60 vjet në letërsinë sot me Shqipe, të gjitha këto disiplina, edhe e kom parë se gjithë njeriu sheh një rrugë të re në një qytet. Unë Shqipërinë e di kur kam ardhur në vitin 1970, tash Shqipëria është e jashtëzakonshme,
njeriu kur niset për Shqipërinë ndjen gëzim të madh, sepse takohet me njerëzit, unë kam rujtur ata fërsi, i takoj kolegët, njerëzit në fakultet, në vendet tjera, në televizion, edhe e ndjej një kënaqësi shumë të madhe në programe artistike, sepse as nuk është vetëm studimi i letërsisë i mjaftueshëm, as ora e parë që do ta jap njeriu në shkollën fillore, në klasën e parë fillore, as nuk e di një veprimtari tjetër që paraqet një kulm të ri, një nivel të ri. Të gjitha ato e plotësojnë njëra tjetrën, ka është e rëndësishme. E rëndësishme është kjo që gjua shqipe të zhvillohet, të pasurohet, të jetë gjuhë e përbashkët standarde, të jetë gjuhë e këtij shekulli edhe e shekujve të ardhshëm e përjetshme. Letërsia të zhvillohet, të pasurohet, të jetë letërsi jo vetëm e shekullit kaluar, po e shekullit të ri, të jetë diçka që sot e lexojnë nxënësit në shkollën fillore, në shkollën e mesme, se ata nuk do ta kenë mësimin njësoj si e kanë pas një gjenerat 10 vjet më përpara. Do të thonë, çdo ditë është një modernizim, në Evropë si e përdorim mondializim. Mondializim, do të thonë një... Globalizimi, tamam, jemi tek ajo globalizimi... Globalizimi në fushat teknologjinë, a mondializimi është për artët, për shkencat humanitare, e këto tash e kanë një rrugë tjetër. Kështu që ne ka është e rëndësishme në veprimtarinë time deri më sot, edhe në librin Kultura letrare, që është i vitit 2024, kam sjell të gjitha personalitetet e letërsisë, e kulturës shqiptare në një dritë të re të studimeve. Jam përpjekur që ajo dritë e re të rrezatojë në të gjitha drejtimet edhe të ketë jehon. Profesor, kur themi një dritë, t'i sillim personalitetin shqiptar në një dritë të re, çfarë nënkupton? Që do të thotë për tu përthithur më mirë nga brezi i ri, një njohje më e thellë e tyre, apo si thua një lexim ndryshe nga leximet që është bërë deri tani atyre personaliteteve të letërsisë dhe të kulturës shqiptare? Në plan të parë njëherë studimi i atyre veprave të këtyre personaliteteve të ndritura, ashtu siç janë me arritjet e tyre. Por tani edhe me atë jehonën se si ata kanë ndikuar në zhvillimin e kulturës dhe ndikojnë, jo vetëm sot, por edhe në të ardhmen. Dhe se si vepra e tyre është e qëndrueshme, jo vetëm për një kohë kur kanë krijuar, kur kanë botuar veprat e tyre, por edhe në një hapësirë kohore të ardhshme. Kështu që ne faktikisht kemi të bëjmë me dimensione kuptimore që vetëm mund të imagjinohen, por ato janë konkrete. Dhe nuk duhet të na dëshpëroj fakti që dëgjojmë se ka krizë në arsim, dhe kjo është e vërtetë, sepse shoqëria është në krizë. Politika është në krizë të vetën. Do e reflektoj dhe arsimi krizën, apo jo? Bota është në një krizë, në një përmbytje të tmerrshme që s'ka mund të parashihet. Mirë po, çdo gjë e ka, si të thush, atë ecurinë e vet, dhe ne duhet të mendojmë çka mund të bëjmë në këtë situatë të sotme, çka mund të bëjmë në të ardhmen. Dhe është zgjidhja të jemi bashkë shqiptarët, të punojmë bashkë në arsim, në arsimin para universitar, në arsimin fillor, të kemi librat e përbashkëta, programet e përbashkëta, ato doracakët e përbashkëta, përgatitjet jo për kohën e sotme, po për të ardhmen, por edhe universitetet. Për shembull, t'i lësh universitetet sot në këtë gjendje, pa një bashkëpunim të gjithanshëm, unë kam dhënë një vit akademik mësim në Tiranë.
i balafaquar, do të thonë, me këtë sistemin e universitetit. E universitetit në Tiranë. Po, edhe qka ka ndodhur. Nuk ka qenë asë një shqetësim, por për druzë ka qenë një knaqësi, një gëzim i madh, edhe një angazhim i studentëve, dhe sot i takoj ata studentë, jemi të gjithë bashkë. Tash, ky brezi i ri, për shembull, ka një freski të veçantë, ka një brezi i ujë, ka një përgatitje solide, nuk vetëm duhet përkraje, duhet sistemi arsimor, do më thonë, vendi i arsimit në një shoqëri duhet të ndryshoj. Kjo e ka sjellë krizën. Tani edhe problemet shoqërore, për shembull, emigracioni, të gjitha ato probleme janë tepër shqetësuese. Nga njëherë njeriu ndalet për një qast. Mirë, por le ta kujtojmë mendimin e Volterit. Gjithçka çka ishte në të kaluarën është në funksion të së tashmes. Por çka është tash duhet jetë në funksion të së ardhmes. Këtu unë kam e pash këtë librin për Faikonicën. Libri që kam këtu në dorë, sa po erdi profesori Madhuroj këtë libër, po, profesor? Ashtu është. Ky është ribotim, apo jo? Ky është ribotim me plotësime. Mirë, po, aty është tashti plus një pjesë e arkivit të Konisës që e kom zbuluar unë në Bruxelles, në arkivin mbretëror të Bruxellit, ku jo vetëm është ajo veprimtaria e tij 1897-1902, por të gjitha ato probleme që janë shumë karakteristike të cilat si kemi njohur, veçanërisht në marrëdhëniet me kulturën evropiane edhe me njerëzit, me figurat e shquara. Dhe një kumtesë e kam paraqitur jo për këto risi, po për Konicën në Kongresin e Studimeve të Evropës Juglindore në Paris, dhe njerëzit që ishin me qindra vetë aty mahnitishin, a është e mundshme të jetë në Evropë një shkrimtar si Konica. I këtil edhe bonin pyetje, a është e mundshme të jetë kjo kështu? Apo, unë citoja bje fjala diçka që e dëshmon të këte. Dje më ka gëzuar shumë pjesëmarrja e Klara Kodrës me një kumtesë të veçantë. E përshëndesim profesoresh Klarën se e duam fort. Ditëlindjen. E dhirojmë kishte edhe ditëlindjen profesoresh Klarën. Tash ajo e ka, do më thonë, atë studimin tim për Deradën, edhe analizon me atë këqëllësi që i ka bërë ato vepra. Unë kam një kënaqësi që kam lezuar shumë veprat. Ajo thot edhe diçka, çka gjenë ma të jashtëzakonshme. Thot, profesori Isak Shema Deradën e vendos si shkrimtar botëror. Dhe ta kesh një shkrimtar botëror të nivelit botëror në Shqipëri, në të Arbreshët, kudo, kjo dhe më thonë ta kesh shkrimtarin botëror të nivelit të tillë. Unë me Kadaren kam fat të mirë, kështu që jam takuar shumë herë në Tiranë, në Prishtinë, në Paris. Keni shkruar për të pa. Në Edinburgh, në vendet tjera, dhe jam takuar me te në ditët e pandemisë. Unë kam dashur të takohem, edhe ai më thot, deri tash nuk ka hyrë njeri e unë në shtëpi. As unë s'kam dalë nga shtëpia, duke pasur konsideratët, dëshirën që të takohemi, edhe është realizuar ai takim. Është rasti kur përputhen të themi vlerat shkencore, si studiues i letërsisë, me vlerat njerëzore. Nëse më lejon vetëm shumë pak,
Unë e kam njohur pikërisht më së pari si në planin njerëzor, ishte fillimi i viteve 2000 kur ne shkuam për herë të parë për të bashkë organizuar seminarin e Prishtinës. Profesori ishte aty, ku do ndodhur, ishte pjesë e ekipit organizues dhe ishte ndër të parët njerëz që takuam atje, me një mirësi si na e ka të shprehur dhe në portret, ju e dini, dhe me një gatishmëri për të ndihmuar, për të kontribuar, për t'ju gjendur detyrës dhe miqësisht të gjithë njerëzve, dhe prej atëre mbeti kjo miqësi edhe njerëzore, të cilën gjej rast ta them, ju e nënvizuat, në planin njerëzor ai nuk ka kështu hatër edhe adërmbetje, paktën nga konstatimet e mia, ai është mik i të gjithë, dhe këtë e pam edhe në rastin e ceremonisë për 85 vjetorin, atje që e mbledhur të paktën ceremonia në Tiranë, që nga bashkëtarët e tij që kishin ardhur enkas edhe deri tek miqtë e tij të Tiranës, bashkëpunëtorët e tij të Tiranës, ata të Prishtinës, po, edhe nga të gjitha trevat shqiptare, dhe kjo e ka bërë si thuash, më komunikuese edhe veprën e tij, sepse normalisht kur ke një qasje të themi dashamirëse ndaj autorit, patjetër që kjo reflekton edhe në nivelin e leximeve, në cilësinë e leximit, edhe në referencat patjetër me të cilat do të punosh. Dua të veçoj kumtesën e profesoresh Klara Kodrës të titulluar Isak Shema, studiues i Deradës. Një koincidencë e bukur me temën e paraqitur nga vetë profesori për Deradën në kuvendin e parë të studimeve për Arbreshët, siç e përmenda në shtator të vitit 2021. Në këtë konferencë pati një prurje të mjaft të studiuesve nga shumë treva, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Zara e Kroacisë, kuptohet studiues nga Shqipëria dhe madje deri nga Instituti Albanologjik i Gracit, ku profesori Saku është edhe drejtori i këtij instituti. Kontributi im ishte me librin që kam në dorë, leksiku i arpneshëve të Zarës në veprën e profesori Sakut, Arpneshët e Zarës, Shqiptarët e Zarës, i cili është botuar me rastin e 85 vjetorit. Zakonisht i kemi disa objektivat e projekteve dhe kërkimet albanologjike, historinë e marrëdhënieve austriake shqiptare, historinë e albanologjisë austro-hungarese dhe gjermanofole, etimologjinë e gjuhës shqipe, historinë e zhvillimit të gjuhës shqipe, marrëdhëniet e gjuhës shqipe me gjuhët e tjera evropiane, historinë e trajtimit të çështjeve të etnogjenezës shqiptare, një qasje ndërdisiplinore për të përgjigjur çështjes së etnogjenezës shqiptare, historinë e kombit shqiptar, kërkime mbi emigracionin shqiptar dhe rujtjen e identitetit shqiptar, në aspektin filozofik të idesë kombëtare dhe zhvillimit të kombit në lidhjen me formimin e kombit shqiptar, po ashtu edhe në aspektin filozofik të shkencës së historisë së lidhjes me historinë shqiptare. Po ashtu, siç edhe përmenda më herët, botimin e revistës së institutit, krijimin e një bibliotekës online, publikimin e rezultateve të projekteve kërkimore në revistën e institutit dhe revistat shkencore, botimin e veprave albanologjike. Mirë po, ky botim i veprave albanologjike do të përkthehet në gjuhën gjermane për shkak të sensibilizimit të opinionit gjermanofols, sepse këtu kemi pak vepra të albanologjisë në gjuhën gjermane. Kjo është njëra ndër prioritetet kryesore të institutit, ku edhe me profesori Isak Shemen jemi duke bërë një listim të veprave të albanologjisë, se cilat do të përkthehen.
Te ne babi ka pas shumë ndikim, sepse qasja e ti, si me thënë, pedagogjike apo didaktike, prej kur kemi qenë fëmijë të vegjël, ka qenë angazhimi përmes lojës, përmes artit, përmes dramës. Ne në shtëpinë tonë kujtohet si fëmijë bënim shfaqje, shikonim programe televizive, lexonim pralla në mbrëmje, bënim koncert. Kemi pas ashtu edhe dhomën e ndejes me një palë perde që dukeshin sikur perde teatri. Dhe ne vazhdimisht i kurajoheshim nga ai që të lexojmë, edhe që të ndëgjojmë leximet që na bënte ai, edhe pastaj të bënim dramatizime të ndryshme, të recitonim poezi. Kishim fat që babi në atë kohë kishte pas kontakt me literaturën, të themi, nga Shqipëria, dhe ne ndjeshim krenar që ndoshta ishin të vetmit që kishim diçka shumë të rrallë në ato kohë, ndonjë poezi, ndonjë libër që sillte babi kur kishte vizitat zyrtare. Kjo qasje ka ndikuar pothuajse te gjithë fëmijët, por sidomos tek ne më të mëdhenj që kemi qenë unë dhe vllau. Dhe ne në pushime, për shembull, babi na e paloste një kështu sër librash, edhe kërkonte nga ne që gjatë pushimeve t'i lexonim gjitha ato, dhe shpesh për të na testuar se ne ishim duke lexuar, kërkonte që të bashkëbisedonim, të shpjegonim se çka kishim lexuar, cilit ishin personazhet, e kështu. Pra që në veçli, një familje na ka nxitur, dhe atë jo vetëm që të mësojmë për nevojat e shkollës, por thjesht edhe të mësojmë për teatrin, për filmin, për muzikën. Ndoshta nga ajo ka lindur edhe interesimi im për muzikën, sepse që në moshën 6 vjeçare unë veç shpreha dëshirën për të vazhduar në piano, gjë që babin kjo e gëzoi shumë. Babi unë ndjej shumë mirë kur unë fillova interesimin në piano, sepse ai kishte një ndjeshmëri për muzikën, duke qenë mësues i normales, ata kishin obligim që të dinin të luanin në ndonjë instrument muzikor, dhe babi luante në violin nga pak, aq sa kishte mësuar, por e kishte edhe dëshirën edhe talentin, themi, edhe këtë e barti edhe tek ne. Pastaj të gjithë ne 5 fëmijët kemi vazhduar në drejtimet tona, në profesionet tona, duke trashëguar, si themi, atë përkushtimin edhe insistimin që babi gjithmonë bënte që kur marrim një punë, ta studiojmë në mënyrë kështu me themel, edhe t'i dalim deri në fund, duke ja dhënë gjithë dashurinë, angazhimin, kohën e duhur, edhe sot jemi të gjithë me profesionet tona, besoj të suksesshme, disa në fushën e arsimit, disa në fushën e teknologjisë, disa në fushën e financave, disa në gazetari, dhe në këtë mënyrë po e mbajmë, si me thënë, me krenari këtë përkushtim që babi ka trashëguar edhe tek ne. Kur më është dashur të lexoj edhe mendimet të Ismail Kadares për shumë prej personave të cilët janë marrë me veprën e Kadares. Ai ka qenë shumë skematar. Nuk është se thoshte biles diku në një intervistë, në një botim, ai ka thënë që jo çdo kritik në kuptimin kritik letrare, studim letrar, jo çdo gjë, thoshte, unë e lexoj dhe më mbetet në mend apo të jem interesuar. Fakti që ndërmerr një veprim të tillë edhe ka marrë kontakt me ju, kjo tregon vlerësimin e Kadares për punën tuaj studimore. Unë në fund me këto elemente që janë kujtime, që janë biseda, takime, e kam botuar punimin me titull Gjeniu, Ismail Kadares, Gjeniu i letërsisë shqipe dhe botërore. Tash dëshiroj të them se ne kemi pasur shkrimtar, edhe kemi sot shkrimtar të rangut botëror, të nivelit botëror. Letërsia shqipe tash nuk është më letërsi... Nuk është letërsi e vogël, që i kemi thënë apo jo? As letërsi e vogël, edhe nuk mund ta krijojë një letërsi të vogël një popull i vogël. Vetëm populli i madh, domethënë, se ajo është një kondenzim i gjithë asaj njohurie, diturisë mijëvjeçare, kështu, kur ta shikosh, është e pranishme aty. Ajo që është edhe histori, edhe bashkëkohësi, edhe vizion.
Kështu, bjefjara kur e lezoj unë, e kam një studim ishte edhe për Azdrenin. Për Azdrenin, Recep Qosja e ka një monografi të shumë cilësore, edhe jo vetëm atë, po është studiusi më i shuar i letërsisë shqipe, veçanërisht me projekte të mëdha, si që janë këto të romantizmit shqiptar. Dhe kur kujtoj unë atë, është një emision që ishte për Azdrenin, po që e bëra unë në Prishtinë. Ajo është emision ku, për shembull, ato sythat e poezisë Azdrenit, që dalin në vepër që përmendën në film, dalin nga koha e gjerimit në kopshtin tim, në pranverë ku sa ka ndalë, edhe gjerimi me orë të tëra është nga ta sytha, po me simbolikën se Azdreni, e dini ju mirë Azdrenin, po ajo është i pranishëm përjetësisht, për shembull me himnin, me poezin, dhe kjo për shembull edhe me Lazgushin. Pastaj shikoja djenë... Shumë autor të mëdhenj keni studiuar, profesor, kur flasin për Konicën, për Migjenin, Lazgushin, Azdrenin, Ismailin, po marrë këtu Deradën, nuk di ti reshtoj me sa autor shqiptar ju jeni marrë. Po ashtu, kjo është një... Me shqiptarët e Zarës, kjo është një punë shumë vjeçare. Në Arvnesht të Zarës, para 2 muajsh 3, është përuruar libri Arvnesht të Zarës, Shqiptarët e Zarës. Dhe përveç monografisë për Relin, për Josip Relin. Po, që e pam të publikuar. Po, përveç botimeve të tjera, e tash aty përurimi është organizuar në Universitetin e Zarës, në salën solemne të Universitetit Zarës. Dhe vetëm ai fakt me pjesëmarrje të arbëneshve, të profesorëve të Universitetit të Zarës, të më thonë çështje shqiptare e sjellin në një dritë të re, në një formë të këtij shekulli, dhe kjo tashti është si për arsimin fillor plotësues, si për arsimin e mesëm plotësues, si për pjesëmarrjen e këtyre asociacioneve në Mërgat, domethënë këto ngulimet shqiptare. Dhe tani pas kësaj kisha vizitën te arbëreshët e Italisë, në Frasnit është vënë Gurthembeli, kjo shtatorja e Bellushit, një njeri i jashtëzakonshëm. Dhe tani udhëtimin e sërishëm i shoh disa fotografi atje, janë të vendlindjes. Kjo këtu është në Zara? Kjo është monumenti i Arvneshit. Monumenti i Arvneshit. Ndërsa ajo vizita e sërishme, pas vizitës me studentët në vitin 1972 në Kalabri. Jemi këtu, pamjet tek zona janë filmimet e hershme të Arkivit Qendror të Shtetit, po është këtu shtëpia e Deradës, janë... E këto unë i kam sjell, jo vetëm filmikisht tash, por edhe me fotografi. Kështu që po ashtu isha në kolegjin e Shen Adrianit, ku është vënë, si të thush, baza e asaj që është formim i kuadrit shqiptar në atë periudhë kur ende nuk ishte pavarësia e Shqipërisë. Kolegji ka një bibliotekë me cilën tash unë kam vënë një korrespondencë me drejtuesen e bibliotekës. Ajo është biblioteka më e pasur tash për tash e kësaj fushë. Kështu që, domethënë, duke u marrë me krijimtarinë letrare, me monumentet letrare, njeriu veçon të gjitha ata që kanë realizuar jo vetëm vizionin e tyre krijues, por edhe vizionin kombëtar shqiptar. Dhe ajo tash, nga kjo bazë nuk mund të ketë një situatë ku prishen ato lidhje edhe ajo strukturë
që është krijuar, për shembull me vite, me shekuj, ajo strukturohet në një dritë të re, në një formë të re, është moderne që ashtu, mirë po e gjen rrugën për të lullëzuar, për të... Kështu që pavarësia e Kosovës ka sjellë jo vetëm një liri, një çlirim kombëtar të përjetshëm, por edhe një e ka bërë, si themi, një Shqipëri të përjetshme, me të gjitha zonat tjera të cilat ende nuk janë, si thosh, në këtë Shqipërinë e përjetshme. Profesor, çfarë ju bën juve që të jeni bashkohor në çdo periudhë të rrugtimit tuaj, qoftë profesional, po dhe të rrugtimit të arsimit shqip, edhe në Kosovë, po dhe në Shqipëri? Çfarë ju mban kaq modern? Ju jeni bashkohor, po përtej bashkohorit edhe modern. Çfarë bën një studius që tjetë në gjitha korat modern? Është vlera e lartë e krijimeve artistike, e artit, e arteve, e pikturës, e muzikës, e gjitha arteve, sepse këto kur nuk janë të veçanta. Këto janë të përbledhura së bashku në një tuf lulesh, në një edhe bukuria e tyre, bukuria e veprës, një vepër poetike e një shkrimtari të shquar si Azem Shkrelit, për shembull, ajo është një bukuri artistike e përjetshme. Dhe kjo të bën ti që ta përjetosh në mënyrë estetike atë vepër, atë krijimtari, por edhe këtë të sotme, se ajo është një bukuri, t'ju them në diçka, një formë simbolike, mjeda, një shkrimtari i adhuruar, po kur ka dhënë pëlqimin që të miratohet drejtshkrimi i Shqipës në ditën e dytë, ajo shtullur në tavolinë, ku ka qenë bashkë me autorë të tjerë, me pjesëmarrës të tjerë, e ka shkruar poezinë Ëndra. Dhe ajo Ëndra është një vajzë e bukur që është ngritur në qiell, do të thonë një bukuri qiellore, se u arrit një diçka shumë e madhe, e përjetshme për gjuhën shqipe. Edhe ajo poezi me alfabetin që ishte miratuar pak më parë, me njëherë, do më thonë, gjatë ditës, dërgohet në Selanik dhe atje botohet si poezi e mjedë. Të dëshiroj të them kjo bukuria, kjo mrekullia që ekziston të artit të kulturë. duke i mbetur ati që ne quajmë kanoni i letërsisë gjysmës parë shekullit 20. Pra gjithë autorët e njohur, të afirmuar, të vlerësuar të saj periudhe, ai ka studiuar në interpretimet e tij. Përveç këtyre, ai është interpretues i kësaj letërsie dhe në aspekte të tjera, të vlerës brendshme letrare, të le të themi estetikës tyre të brendshme, duke filluar me autorë si Lasgushi, Vet Migjeni dhe autorë të tjerë të rëndësishëm të saj periudhe, të cilët i ka vlerësuar dhe i ka, si thua, vendosur në një hierarki vlerash, sigurisht sipas këndvështrimit të tij, dhe kjo është mëse normale në studimet tona letrare. Për hir të vërtetës dhe në mënyrë sinqert, duhet të them, jo në masën e duhur, studiuesit e Kosovës apo dhe trevave tjera jashtë Shqipërisë janë pranishëm në bibliografitë studimore të themi kurrikulës studentore, edhe për arsye praktike. Mirë po, edhe këtu kemi të bëjmë me një përjashtim në rastin e profesorit, sepse unë
paktën personalisht, nuk mbaj mend asnjëherë të kem shkuar në Kosovë ose ta kem pritur profesorin këtu, pa u mbushur me një dëng me libra të cilat ai kujdesej gjithmonë që të na i përcillte botimet të tija. Dhe kjo më ka dhënë mundësinë që sigurisht përmes komunikimit me studentët edhe ta qarkulloj disi atë veprën e tij, po kështu edhe kolegë të tjerë, sepse nuk është një qëndrim që e ka mbajtur vetëm me mua. Jam siguruar që këtë sjellje e ka vi normale me të gjithë. Përsa i përket aspektit njerëzor të profesori Sak Shemës, siç e njohin të gjithë miqt, kolegët, bashkëpunëtorët, kam përshtypjet më të mira, kam qenë e ftuar dhe në shtëpinë e tyre pas konferencës dhe nuk ka se si një personalitet i albanologjisë, njëri kaq i suksesshëm, nuk ka se si të jetë i tillë pa pasur familjen, zonjën Merieme, me cilën pata fatin të njesha dhe në konferencë dhe në shtëpi kur isha e ftuar, vajzat, djalin, një prit e mbesat. Ne jemi duke punuar shumë në këtë drejtim që Graci të jetë në qendër të vëmendjes së albanologjisë dhe vizioni i profesor Shemës është që Instituti Albanologjik i Gracit me të vërtet të bëhet një qendër e njohur ndërkombëtarisht për studime albanologjike, që synon jo vetëm të ruaj traditën shkencore, por edhe të avancoj në kërkime inovative, duke sjellë bashkëpunime të reja dhe projekte shkencore ndërkombëtare. Dhe ky vizion i profesor Shemës nuk ndihmon vetëm një institutin, por edhe promovon gjuhën dhe kulturën shqiptare në mbar botën, duke filluar nga Graci. Unë dëshiroj shëndet të ketë të mirë, ashtu si e ka dhe tani. Ky shëndet edhe po e jep vullnet babit që të punoj ende, edhe kam dëshirë ta shoh kështu të lumtur, të rrethuar me dashurinë që i japim ne, nipat dhe mbesat gjithmonë, për aq sa do të jetë jeta e tij. Profesor, më keni emocionuar. Nuk dëshiroj që t'jem vetëm gazetare sot, ju intervistoj. Nuk ndje mirë që nuk arrita do të marrë njoftimin në kohë, sepse do kisha realizuar edhe unë një studim mbi veprën tuaj, por më lejoni që disa fjalë të cilat nuk arrita do t'i them në konferencën që u organizua me rastin e 85 vjetorit të veprës tuaj, unë t'a them në këtë studio, kur ju bëra ftesën për t'ju ftuar për të bërë këtë emision, e pata shumë të vështirë. E pata aq të vështirë sa që ka një historian i historisë, qoftë i historisë së një vendi, po dhe historisë botrore, e ka shumë të vështirë, përdoret një term në fushë të historisë që thuhet në qoftë se ne do ta marrim hap pas hapi çdo ngjarje të historisë, nuk do të mbaronin faqe të tëra dhe flet do kalonin edhe kufit e botës për të shkruar historinë. Ndaj një historiani i duhet që të kapet në momentet kryesore të historisë. E unë kështu u gjenda përpara veprës tuaj, mu duk kaq e madhe, sa thash, unë do mbytem në qoftë se do duhet ta lexoj apo të ndalem në një emision, por dua të ndalem në disa veçori tuaja. Së pari, jo të gjithë studiusit arrin të jenë aq pasionant kur lexojnë vepra të cilat duhet i studiojnë. Ju jeni njëkohësisht studiues dhe krijues njëkohësisht. Një studiues turk kur shihte veprën e
një prej piktorëve që ne kemi është me origjinë nga Maqedonia, në Omer Kaleshi, Juenini, ai kur shikonte veprën thoshte që jo të gjithë kritikët arrin të vënë zëmrën tek zëmra e tjetrit dhe të rikrijojnë gjatë kohës që e shijojnë veprën. Ju jeni ky tipi studiusit që hyni në këtë marrëdhënie krijuese me veprën e tjetrit, keni një cilësi shumë pozitive për të parë vetëm pozitivitetin dhe për të buruar vetëm pozitivitet në gjithë shka që keni parë, qoftë në zhvillimet e arsimit, zhvillimin e gjuhës, zhvillimin e letërsisë, por mbi të gjitha. Ajo çfarë ju keni bërë për arsimin dhe shkencën shqiptare dhe për kulturën shqiptare më kujton këtu vetëm Albert Einsteinin, që kur e pyetën Albert Einsteinin në Universitetin e New Yorkut, Departamenti Pedagogjisë, i thanë, ju lutem na thoni, si duhet ta ndërtojmë ne kurrikulën tonë që të mund të përgatisim një brez të mirë formuar. Dhe Albert Einsteini u përgjigj, mësojni historinë e personaliteteve të rinjve. Historia e personaliteteve ata do t'i ndërtoj dhe do t'i bëj shumë më të aftë se sa libra teorik. Ju në vizionin tuaj, qysh në atë sythin e hershëm të studiusit, kur keni qenë djalosh shiri, kur keni nisur ato intervistat në radion e Kosovës dhe më pas në gjithë historia juaj, qoftë në arsim apo në shkencë, është bazuar mbi teorinë e Albert Einsteinit. Tu japësh trashëgim të rinjve shqiptar, atyre të sotëm dhe të nesërm pikërisht historinë e personaliteteve të kulturës shqiptare. Që kështu profesor Isak Shema, ajo fjala që ju jeni një ndër dekanët e mësimdhënies letërsisë në arsimin shqiptar, mbar shqiptar dhe një studiues i shquar me kontribute të shumta, nuk është fjala ime, por është fjala një studiusi si ju, i cili e nderon veprën tuaj dhe i përulet veprës tuaj ashtu si unë. Që kështu disa fish të nderuar. Ju faleminderit, është një vlerësim me të vërtet Breslonës, po nga ajo që kom parë në angazhimet e mia të ulumtimeve, të kërkimeve në botën e sotme, është kjo që njeriu krijon diçka që është pjesë e asaj tërësie. Dhe ajo e zë vendin aq sa është e duhur. Kështu që ne të gjithë krijojmë, unë shpreh mirënjohjen për të gjithë këta që e vlerësojnë veprimtarinë time, po kjo është edhe vlerësim për të gjithë ata që janë në veprën time, sepse ata që janë në veprën time janë madhështorë. Nuk janë të rastit, nuk janë, dhe më thonë, janë njerëz që duhet t'i kthejmë në gjithë veprimtaritë tona edhe aty të qëndrojmë. Sepse ne nuk qëndrojmë duke lënë anash atë pjesë të jetës, të krijimtarisë, të veprës së njerëzve më të shquar, në të gjitha fushat. Unë kam marrë pjesë një herë në studion e Odise Paskalit, edhe një skulptor i jashtëzakonshëm, e ndëgjoja, e kam incizimin, bisedën. Baba i shkollës së skulpturës shqiptare. Po, edhe e shikoja si ai vepron. Do të thonë, njeriu qoftë një mësues në klasën e parë, ai duhet ta bëjë një koncept që të skalis një temë që është e përshtatshme për sot. Jo të punoj sipas asaj që ka është punuar dje, por e dyta të shohat dëshirën, synimin, si ta bëj, si ta përsos. Dhe kjo që është përsosmëria e artit, e shkencës e tjera, është një veprimtari e heshtur e të gjitha atyre që me shekuj, me vite kanë punuar. Kështu që nuk është krejtësisht origjinale. Veprat më të bukura në letërsinë botërore janë krijuar me
ndihmën e eshtër të letërsisë popullore. Kemi të bëjmë pra me një bazë të gjërë, të gjithanshme, të një niveli që jo vetëm nuk vjetrohet në këtë kuptim, po gjithë një rinovohet, gjithë një bëhet e ri. Kështu që edhe biseda, edhe kjo duhet të jetë me këtë qëllim, sepse ne bisedojmë edhe sot, po krejt kjo është ajo dëshira e të gjithë njerëzve sot që ne ta zhvillojmë kombin tonë. Profesor, unë ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë auditor arsimi. Është një falenderim shumë i vogël ky, por unë besoj që në emër të studiusve të letërsisë, në emër të brezave të cilët ju i keni edukuar, në emër edhe të mjaft mësuzve, edhe nxënësve të cilët ju i keni edukuar, por edhe të publikut shqiptar, t'ju falenderojmë për një vepër monumentale që ju na keni lënë dhe që na vazhdoni të na jepni, sepse ju nuk rreshni asnjëherë së botuari vepra të reja. Unë dua t'ju them këtu, të dashur teleshikues, nuk ka vlerë më të madhe se një vepër studimore e bërë me dashuri. Thuhet çdo vepër, qoftë edhe një vepër letrare e bërë me dashuri, ka një vlerë shumë të madhe, jo thjesht në edukimin e brezit të ri, apo i çdo qytetari që bëhet pjesë e asaj letërsie, por mbi të gjitha edhe për krijimin e një mentaliteti të ri. Sepse unë gjithmonë do të bazohem te teoria e valve të profesor Irvin Jallomit, një prej psikoterapeutisëve më të mirë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe në botë, i cili thotë: unë besoj të teoria e valve. Valët janë pikërisht ato të cilat, me cilën ti shkruan një vepër, qoftë studimore apo letrare, dhe pastaj nëpërmjet asaj vale të dashurisë, ajo përcillet nga vepra tek lexuesi për t'i bërë ata më të mirë, për t'i bërë ata të zotë të përballojnë çdo ndryshim të jetës. Pikërisht, për këtë tipar esencial të veprës profesor doktor Isak Shemës, për mua një akademik i shquar i mbar hapësirës shqiptare, na erdhi sot në studion e auditor arsimit. Pikërisht me këtë mesazh unë dëshiroj t'ju drejtohem dhe juve, t'ju them faleminderit që na keni ndjekur dhe miru takofshim në emisionin e radhës.